There were Congress, the Partido Socialista, Shock, Shocha, Mich, let's tour. Ky është një stacion me rëndësi në rrugtimin e partisë. Jo thjesht sepse sot do të zgjedhim përfaqësuesit e familjes sonë të madhe politike në Asamblen Kombëtare, prej cilës në fillim të sezonit të ardhshëm politik e parlamentar do të dalin edhe kryesia dhe sekretariati i ri ekzekutiv i Partisë Socialiste. As sepse sot nis praktikisht mbjellja e fushës fitores që do të korrim pranverën e ardhshme me një punë të gjithanshme në të gjithë Shqipërinë, me të gjithë shqiptarët, për të gjithë shqiptarët. Por sepse sot nis natyrshëm edhe projekti i Partisë Socialiste 2030, për cilin një gjenerat tjetër nga ata që janë aty në qëndër, në radhë dhe udhëheqës partisë, duhet marë crescendo, hap pas hapi më shumë pjesë, më shumë peshë, më shumë përgjegjësi mbi shpatullën. Është kjo kohë e durë për të nisur një tjetër investim të ri për kapitalin njerëzor të Partisë Socialiste dhe për të punuar me një ambicie të re, të madhe, paralelisht, jo vetëm për Shqipërinë 2030, po edhe për Partinë Socialiste 2030.